Rikthehemi sërish në studio, kemi hyrë tek momentet dhe minutat kushtuara bisedave, sa i takon analizës që ne zhvillojmë së bashku me të ftuarit tan për zhvillimet kryesore, kryesisht ato të politikës. Presidenti po glon dhe po del në pasi çështja më kryesore ditëve të fundit, krahas situatës në Partinë Demokratike, e cila në raport edhe me këtë temë ka dy qasje të ndryshme, atë të komisionit të rithemelimit të Partisë Demokratike dhe nga ata që janë kundër, le të themi, të gjithë procesit që është udhëhequr nga zoti Sali Berisha gjatë javëve dhe muajve të fundit. Me kënaqësi do të bisedojmë me Erlis Çelën tani. Mirëmbrëma Erlis. Mirë se erdhët. Kënaqësi si gjithnjë për të qenë bisedë bashkë. Ta nisim me çështjen e presidentit. Marshkas nga fjalët e zonjës Flutur Açka të thënë atje në komision që opozita do të jetë vetëm buskuqi i gjithë këtij procesi, pra që po përdoret nga majoranca. Qëndron? Mendoj se po, por çështja nuk shtrohet në këtë formë, siç është thënë zonja Açka, sepse opozita ka ndorë për mos qenë buzëkuqi. Pra, nga mënyra se si sot ne i dëgjuam deklaratat ose si ushtrua pozicioni i opozitës në atë mbledhje, duket sikur opozita është detyruar të jetë fasade e këtij procesi, në fakt opozita ka në dorë të vendosë do të jetë ose jo. Si mund ta shmang? Po sigurisht, së pari duhet ta shmangë duke unifikuar një qendrim brenda saj. Edhe duket se ngërshi bëron pikërisht nga kjo përçarje që është brenda opozitës. Sepse nga të dyja palët kemi një nonsens në mënyrën se si janë qasur procesit. Pra, nonsensi qëndron në faktin që të dyja palët pretendojnë që të bëjnë pjesë e procesit, por duan të jenë ata negociatorët në marrëdhënie me majorancën. Pra, nga njëra anë kemi zotin Ali Behaj dhe një pjesë të deputetëve të grupit parlamentar, të cilët e kanë shprehur hapur qëndrimin për të bërë pjesë e procesit, por duke futur atë brenda një kornize kriteresh të përgjithshme. Dhe nga ana tjetër kemi zotin Berisha dhe Komisioni i Rithemelimit që tashmë drejton de facto Partinë Demokratike në një mënyrë, por që akoma nuk ka nën kontroll gjithë grupin parlamentar, të cilët në fakt kërkojnë që ky proces kalojë përmes Këshillit Kombëtar. Në të dyja rastet nuk është se ka një bazë statutore apo një diskutim që lidhet me procesin kushtetues të zgjedhjes së presidentit. Çështja është kush është protagonisti në këtë rast. Dhe duke unifikuar mendoj unë qëndrimin, opozita do të kishte një pozitë shumë më të fortë përballë majorancës për t'u imponuar në këtë proces me aq sa mund të imponohesh në një fazë ku ne e dim shumë mirë që zoti Rama mund ta zgjidhë presidentin i vetëm në raundin pas raundit të tretë. Tu mund të sillim vëmendje edhe një farë ironie që u lexua tek deklarata e zotit Auland Balla që vërtet jemi të hapur për dialog dhe për diskutuar, le të themi teknikalitete sa i takon profilit, por ama na lini të shprehemi edhe ne se në fund fundit numrat janë tanë. Po sigurisht, nën rreshta dhe jo vetëm nën rreshta, po dhe hapur, majoranca e ka bërë të qartë dhe zoti Rama në mbledhjet e forumeve të partisë së tij e ka bërë të qartë që ai mund ta zgjidhë presidentin kur të dojë, domethënë, po duke në këtë mënyrë se po i ofron një mundësi asaj opozite, të cilën ai e përcakton si opozitë, dhe kjo është një paradoks më vete, pra ai përzihet se me cilën opozitë do të bisedojë. Dhe kjo tregon një mungesë sinqeriteti në mënyrën se si do t'i përfshi këtë vullnet të shqiptarëve, se në fund fundit ata janë deputetë që përfaqësojnë vullnetin e një numrit caktuar shqiptarësh, pra janë 600.000 njerëz që kanë votuar për këtë deputet dhe për këtë pjesë të leadershipit politik për atë të parlamentit. Kështu që duke i përcaktuar zoti Rama se kë do ai në negociata, me kë do të bisedojë ai, në një farë mënyrë po tregon që nuk ka asnjë rëndësi ky proces, është një fasadë e madhe, që mua më ngjan më shumë me një lojë teatri që përpiqet ta zhvendosë vëmendjen në një drejtim të caktuar, ndërkohë që hallet e shqiptarëve janë tjetër kund. Ka një mori problematikash që janë shkaktuar nga këtë qeverisje, një mori problematikash që vinë për shkak të krizës ekonomike, të rritjes së çmimeve, të debateve mbi dosjet e nxehta që janë në duart e SPAK-ut e të tjerë të tjerë. Kështu që është, hajde se po bëjmë të lojën e presidentit, po bëjmë sikur bisedojmë me njëri tjetrin ndërkohë që s'ke çfarë bisedon fare, sepse kushtetuta përcakton që edhe nëse nuk merresh vesh, edhe i ken numrat në raundin e 4 mund ta zgjidhësh. Kjo kishte vetëm një zgjidhje për mendim tim. Qofse majoranca do të ishte e sinqertë, do të thoshte që shiko, për shkak se kemi një deformim shumë të madh të sistemit politik, ku ne i kontrollojmë të gjitha, pra ku pushteti lokal është tërësisht në dorën tonë, ku pushteti ekzekutiv është tërësisht në dorën tonë, ne do duam që të tregohemi pak më demokratik për ta sjellë në shina këtë sistemin tonë dhe mund të afronte opozitës si një gest,
si një mënyrë që është bërë më përpara, si një precedent që ne e njohim më përpara. Atëherë po, mund të flisnim se kush do të ishte një kandidati i denjë për të marrë postin e presidentit të Republikës i propozuar nga një opozitë e cila është rifutur në sistem, është rifutur brenda institucioneve pas bojkotit të famshëm. Kjo do të kishte kuptim, por nuk kemi një situatë të tillë. Nëse tek opozita po tentojnë ta përdorin në kuptimin për të treguar që të dyja nga tre grupet, nëse do t'i vendosin vulën që janë tre, sepse është një pjesë që nuk është as këtheja as andej, po e përdorin temën dhe çështjen e presidentit për treguar që secila prej tyre ka një brum, le të themi në kontekstin politik dhe intelektual, po majoranca pse po e mban lart si çështje. Ne duhet të jemi të sinqertë, pra presidenti i ri me gjas do të shkojë me një paketë të ri kompetencash në presidencë. Është artikuluar gjerësisht nga eksponent majorancës. Kjo gjë edhe nga vetë Zoti Rama, pra ligji i ri që do të rregullojë presidentin për të mos patur përplasje e njëjta me zot si ato me Zotin Meta. Pse i intereson majorancës e ngritur kaq lart kjo çështje? Unë besoj që majoranca po e ngre këtë diskutim ose po e mban të gjallë të debat për t'i dhënë një lloj legitimiteti një procesi që në fakt në përmendimin tim nuk është se ka një lloj legitimiteti në kuptimin e gjithëpërfshirjes, sigurisht se ai është ligjor, është kushtetues. Në fund fundit kushtetuesia ja lejon majorancën ta zgjidhë vetme dhe politikisht i ka numrat, por nga pikpamja e gjithëpërfshirjes ai nuk është një proces i tillë. Dhe majoranca është interesuar t'i japi një imazh këtij procesi në publik, sikur po do të përfshi të gjithë spektrin politik, pavarësisht mënyrën se si i qaset me ironi, pa ironi, me sinqeritet, pa sinqeritet, për të krijuar idenë e një presidenti i cili do të jetë jo presidenti i Partisë Socialiste. Por mendoj se strategjia e ndjeku në këtë drejtim dhe mënyrën se si po e ndërton dialogun me opozitën, me atë pjesë të opozitës që dëshiron ajo ta ndërtojë dialogun, në fakt po japin mundësi publikut të kuptojë të kundërtën. Unë besoj shumë që në fund të këtij procesi ne do të kemi një president i cili është president i kontrolluar nga majoranca. I cili është një president që Zoti Rama apo majoranca nuk i sjell kokçarjet që i ka sjell deri tani Zoti Meta. Ky është i gjithë qëllimi. Pra imagjinoni një president me integritet, i varës larguar nga palët, i cili ka në agjendën e tij vetëm respektimin e kushtetutës, që nuk do të jetë masha apo i përdorur nga asnjë forcë politike. Me këtë majorancë, ta kishte shumë të vështirë sërish. E pse duhet ta përsërisë Zoti Rama një eksperiencë që ka patur me Zotin Meta? Unë besoj që ai e ka të qartë se çfarë presidenti do. Ai do një president që të luajë rolin e minoterit, pra të konfirmoj, të aprovoj të gjitha nismat ligjore që i duhen majorancës, edhe sigurisht edhe pa deklarata publike. Patjetër, domethënë. Kështu që nuk e shikoj edhe një herë, e shikoj një zhurmë për asgjë, e shikoj një zhurmë që më shumë e orienton vëmendjen e publikut te sherrri i madh apo debati brenda opozitës se sa të në fakt e procesi zgjedhjes president. Ju e shikoni dhe nga vendimi i sotëm, në fund të fundit lexohet në këtë mënyrë ky vendim. Doni apo s'doni ju, ju pëlqen apo s'ju pëlqen juve për opozitës, unë caktoj një datë, po doni hajde ta zgjedhim, të diskutojmë, po s'doni unë e zgjedh vet. Dhe këtë ai e ka bërë qartë. Kështu që në një farë mënyrë opozita nuk do ta shikoj problemin te mënyra se si i qaset Zoti Rama apo majoranca procesit të zgjedhjes presidenti, do ta shikoj te vetja. Sepse neve e dim shumë mirë që një opozitë e bashkuar do të kishte tjetër peshë në këtë diskutim. Do të kishte tjetër qasje në mënyrën se si po dialogon me majorancë. Por ne kemi një opozitë që ju përmendët tre grupe, mund përmendim katër apo pesë sepse tre grupe janë vetëm brenda Partisë Demokratike, po kemi aleatët që mendojnë ndryshe, nga ana tjetër LSI-ja mendojnë ndryshe. Pra kemi një puzzle të madh të opozitës, i cili është bërë copa-copa dhe që nuk është në vendin e vet. Dhe sigurisht që ka hyrë një betejë absurde prej muajsh se kush e kontrollon karrikën e kryetarit të Partisë Demokratike dhe leadershipin e opozitës, ndërkohë që problemi nuk është ky. Kushdo nga ata, sikur ti mbaj këto copa që janë ndarë, nuk do të hyjnë punë. Nuk do të hyjnë punë se pesha nuk është e njëjtë. Dhe sigurisht nga ana tjetër kemi një majorancë, një kryetar qeverie, pa një kryeministër, i cili është mësuar tani me arrogancën e tij, me mënyrën se si e ushtron pushtetin, që të luajë me këtë lojën e brendshme, me këtë sherrin e brendshëm të opozitës, dhe ne kemi parë nga diskursi që ai përdor në seancat e parlamentit, pra duke njohur njërin palë, duke mos njohur njërin palë, duke i thënë njërit një i vdekur politikisht, duke i thënë tjetrit ti po sillesh si kopja etj etj. Që prej nisjes foltores,
Zoti Berisha dhe Komisioni i Rithemelimit më pas, për çështja apo temat ndryshe, ka marrë vëmendjen e analistëve. Së fundmi, kemi tashmë një kolaudim, nëse mund të përdorim këtë fjalë, për procesin që ata duan zhvillojnë për zgjedhjen e kryetarit. Përballë zotit Berisha, si kandidat do të jetë Ipsen Elezi. Çfarë mund të thuash për këtë? Po, çfarë mund të them, është një garë që në fakt nuk është garë. Dhe pavarësisht respektit që mund kemi për zotin Elezi, i cili në fakt është një qendrestar të Partisë Demokratike, ka qenë një person që ka debatuar për shumë situata për mënyrën se si është drejtuar Partia Demokratike. Gjithsesi, ne nuk duhet gënjejmë veten aq më tepër opinionin publik të themi tani që në Partinë Demokratike do ketë një garë, nuk ka garë Partia Demokratike. Dhe këtë e pranoi dhe vetë zoti Berisha, pra në Partinë Demokratike do të ketë një referendum. Sa do votojnë për zotin Berisha dhe sa nuk do votojnë? Ose më saktë, sa do dalin antarë për të shprehur vullnetin e tyre dhe sa jo. Kështu që mendoj që pretendimi kryesor i Komisionit të Rithemelimit për të bërë një parti më të hapur, më demokratike, më konkurente, të paktën në këtë moment nuk është i realizuar. Sepse s'ka konkurencë. Dhe unë kuptoj edhe qëndrimin e zotit Berisha, i cili thotë që unë nuk mund të shpik konkurentët, dhe sigurisht ai e di shumë mirë që në fakt përballë tij s'del asnjë konkurrent. Në fakt ai e dinte shumë mirë këtë që në momentin e parë që e nisi këtë situatë. Ai e dinte shumë mirë që në momentin që largonte Lulzim Bashën, përballë tij nuk do dilte asnjëri. Tani betejë nuk është më midis zotit Berisha dhe kush është kandidati i tij. Betejë është midis zotit Berisha dhe ati apo ati grupimi, ati personi apo ati individi, apo ati grupimi që do të përfaqësoj linjën anti-Berisht në Partinë Demokratike. Dhe këtu ka diskutime se kush është ky grupim, se kush është ky lider. Erlis, zotit Elezi, shtuar dhe këtë daljet e ti publike, e respektojmë fundit procesin. Kjo është mënyra më mirë për le të themi përshkruar veprimin e tij, aktin e tij për dalë kundër zotit Berisha. Unë besoj se zoti Elezi është në atë garë formalisht për të evidentuar problematikat që ka mënyra se si zhvillohen betejat e brendshme zgjedhjet në Partinë Demokratike. Dhe ju e shikoni sot në fakt që është paradoksi njerëzit që po kërkojnë ta rifutin procesin e zgjedhjeve, konkurrimit brenda Partisë Demokratike, akuzohen nga një që person që është kandidat për të drejtuar këtë parti, sepse kanë manipuluar disa zgjedhje më parë. Ne deklarata të tilla të ngjashme kemi parë më parë. Pra, vetë zoti Paloga ka pranuar që ne kemi manipuluar procesin zgjedhor në favor të zotit Basha. E tani zoti Paloga është në krye të Këshillit Kombëtar. Zonja Vokshi, e cila që ka qenë në komisione të tilla, është në krye të këtij komisioni. Kështu që kjo në fakt, kjo deklaratë tregon edhe një problematikë në brendshme që Partia Demokratike kishte nevojë për një frymë të re dhe fryma e re unë mendoj që përfaqësohet me njerëz të ri, njerëz të cilët kanë gabuar disa herë në mënyrë të përsëritur në të shkuarën, nuk japin shumë shpresë se do të kenë një sjellje të ndryshme në të ardhmen. Kështu që e shikoj të rëndësishme prezencën e zotit Elezi vetëm për këtë, pra për t'i dhënë një kuptim ose për të nxjerrë në pa problematikën që ka kjo parti në mënyrën se si i bën garat e brendshme. Dhe këto kanë rëndësi. Pse kanë rëndësi? Jo vetëm për antarësinë, jo vetëm për të bindur antarët që procesi është transparent. Po këto kanë rëndësi, kanë rëndësi për shkak se opozita përfaqëson një alternativë dhe alternativa nënkupton një epërsi morale ndaj kundërshtarit. Pra në momentin që ti nuk i ofron publikut një pamje të qartë se në partinë tënde i zhvillon këto procese në mënyrë transparente, të besueshme, të hapur, demokratike, konkurente, nuk e ke më legitimitetin moral për t'ja kërkuar këtë ose për t'ja akuzuar kundërshtari. Pra në fund fundit publiku ka dy alternativa. Dhe ai mund të thotë shumë mirë individ cilët do të shkojnë votojnë. Nga njëra anë vjedhin zgjedhjet e njëri tjetrit, nga ana tjetër akuzojnë kundërshtarin. Kjo duhet të marrë fund Partinë Demokratike. Ne e dim shumë mirë që kjo parti për shumë kohë, dhe kur drejtohej nga zoti Berisha, po edhe kur drejtohej nga zoti Basha, ka pasur gjithmonë probleme në mënyrën se si ka zgjedhur leadershipin me demokracinë e brendshme. Në mënyrën se si po bëhen gjërat me Komisionin e Themelimit për momentin, nuk jep shumë shpresë se kanë ndryshuar qasja. Pra kjo është shqetësimi im kryesor ose shqetësimi një pjesë të publikut. Sigurisht ne jemi duke parë procesin, duke ndjekur dhe do të shohim se si do të funksionojnë ato zgjedhja për kryetarin, pra zgjedhja me anëtar një vot. Por nga mënyra se si ka ardhur deri tani situata, unë personalisht jam skeptik se do të kemi një proces që do të jetë shumë i pastër. Edhe diçka të fundit. Ka një çështje të re sa i takon SPAK-ut
deklaratat e fundit kanë vënë në rresht, le të themi ose përballë ose midis njëri tjetrit, zotin Rama Spakun dhe ambasadorin amerikane. Si e ke parë të gjithë këtë? Unë mendoj që zoti Rama i përdori ato deklarata jo pa qëllim dhe sigurisht i përdori si një ushqim për militantët e tij, për njerëzit e partisë së tij, të cilët në një farë mënyrë mund të kenë dhe t'i kenë përcjell pak kënaqësinë leadershipit të Partisë Socialiste se po goditet vetëm nga ana e tyre, po sigurisht duke mos kuptuar që në fakt ata qeverisin për 3 mandate tashmë dhe sigurisht Spaku është i detyruar që të hedhi syt nga ata që janë në qeveri, që menaxhojnë fondet publike. Kështu që e para ishte një mesazh shumë i qartë për vijën deri ku mund të shkojnë prokurorët, pra e pa precedent në një farë mënyrë, sepse ne jemi përpjekur deri tani me këtë reformë që të kemi një drejtësi e cila nuk merr urdhër, apo nuk i caktohet agjenda. Në fundit vijat e kuqe. Pikërisht, që i fshi vijat e kuqe, që nuk mund të thot kush se kë duhet të hetojë më përpara. Dhe kështu që deklarata e zotit Rama e shikoi si një hap pas për një proces që ai vetë ka mbrojtur me fanatizëm, pra për një drejtësi të re, e cila nuk pyet për politikën, që është e pavarur. Tani po i thotë që shiko, ti duhet bësh këtë, domethënë. Dhe nga ana tjetër e shikoj si shumë problematike për faktin se urdhëron një institucion të drejtësisë për të hetuar kundërshtarin politik. Tani imagjinoni ju për një moment, sikur një lider në Gjermani, në Francë, pra Scholz, Macron, të dalë dhe të thotë duhet hetosh Angela Merkel, duhet hetosh Le Penin, apo ku diun në Itali të dalë dhe të thotë ti duhet hetosh Salvini, do të ishte skandal. Kush është kryeministri i një vendi që i thot prokurorëve të hetojnë kundërshtarin e tij politik. Nesër pas nesër, edhe sikur të ketë një çështje reale për kundërshtarin politik, atëherë këtu ka një alibi. Sepse njerëzit mund të linë e drejta shumë mirë, të thonë që shiko, kjo është një proces i montuar politikisht, sepse janë deklaratat e kundërshtarit. Kështu që e shikoj të dëmshëm. Unë ende shpresoj që Spaku të qëndrojë këtyre represioneve, nga të dyja palët në fakt, sepse nuk është herë para që ndodh që i bëhet thirrje prokurorisë apo organet drejtësisë të hetojnë kundërshtarët, të qëndrojë këtyre presioneve. Shpresoj shumë në këmbgulljen e faktorit ndërkombëtar dhe kryesisht faktorit amerikan për të qëndruar pas krahëve Spaku, sepse ne jemi mësuar tani që edhe kaq pak reformë, edhe kaq pak fryte sa pa jep kjo reformë, po jep për shkak se të mburojës që kanë këta prokurorë. Shpresoj që kjo të vazhdojë dhe prokurorët e Spaku të tregojnë që nuk janë ata që dikur merrin urdhra nga politika. Falenderoj shumë që ishe në studio. Ishte kënaqësi.